Olsi Rama dhe Andrej Vučić nuk janë thjesht vëllezër të një presidenti a një kryeministri, por linja që lidh interesat e mafjes ruso-kineze, e pse jo, edhe amerikane. Andrej, si vëllai Aleksandr Vučić, kultivon drogë dhe i thot i gzhdu kuligjit. Olsi ngre laborator kokaine dhe as Altin Dumani nuk u zon të arrestoj, as ambasada amerikane të dal me dy reshta në Facebook dhe as Adi Berisha të protestoj para SPAC. Këta dy sheik kanë droguar miletin dhe mediat jo vetëm në Ballkan që e hapin e mbyllin dy vëllezërit e tyre, po edhe në Evropë e Amerikë. Këta dy të përprekshëm deri sot përfaqësojnë saktësisht modelet e delikatesës së degëzimeve të dejeve që po u injektua pak ngord mafia ballkanike. Firma e drogës e Andrej Vučić në Jovanica dhe laboratori Olsi Ramës në Xhibrak nuk hetohen, pasi në prapavi janë një president e një kryeministër që kanë nduar cilësat e dyerve të Ballkanit, të burgut dhe jetës sa mshuar për kundërshtarët. Letë ngresa të doja akuza kryebashkiaku i Novi Sadit. Vëllai të presidentit nuk i ngushtohet si përfaqja e hashashit. Letë jenë të dukshme i gjurmët e këpucëve në tokën e sistemit TIMS. Vëllai të kryeministrit nuk i zgjerohet gjendra në fshikzën e tretjes së akuzave si ashqitje organike. Edhe organet mediatike kanë mbules satirike, ndërkohë që mediat amerikane dhe gjithandej në botën perëndimore po shqepen së publikuari fakte tronditëse të krimit qeveritar në Tiranë dhe Beograd. Skandalet ballkanike bashkohen absurditet të rrugëve drejt progresit, ku ai duhet të fuqizohen e viktimat dhe kompozohen. Mediat si në Serbi ashtu edhe në Shqipëri janë pipza me gryk si gyp, ku mafia shtyn dollare, tinguj shpërndajnë ashkla tallashi për çorruar sytë skuqur të amerikanëve që edhe ata nuk janë as në qiell as në tok. Andej pëlçasin akuzat për 4 ton marijuan të Andrej Vučić dhe 1 ton kokain të Olsi Ramës. Këte i drejtësia djersin në presionin e dy vëllezërve të dy trafikantëve që drejtojnë dy popuj balkanik. Kanë rënë në hallë edhe ndërkombëtarët, edhe pse me turinë të varur, me spisloqeve dhe duhmës së qelbur, po i krejnë bishtin presidentit serb dhe kryeministrit shqiptar. Nuk mund thonë se Olsi Rama nuk është kopje Andrej Vučić, se droga fikendeze dhe radarët e NATO-s, si në 12 të ditës, si në 12 të natës. Të dy janë sheik, trafikantë rrezikshëm, që mbulohen në një organin e vëllezërve Rama dhe Vučić. Ndryshe, mund t'i quajmë edhe dy fiset më të fisme të botës së krimit. Nuk i nxjerrin as duart nga xhepat, por po kthejmë mbrapsht Evropën dhe Amerikën. Shkruan Sokol Pepushaj.